Mi gjekun jam shqiptar me kombësi indiane, me besim jam një mërgesh katolike, si thonë të gjithu një përkaz botës, me zemër unë ndjeqë që përkaz plotësish zemërës e Jezusit, thanën Tereza në ceremoninë e marjes së çmimit Nobel. Nobelistja shqiptare Gonxhe Bojaxhiu e njohur ndryshe si Nën Tereza e Kalkutës, por me preardhje shqiptare, lindi më 26 gusht 1910 në Shkup, pjesë e vilajetit të Kosovës në Perandorinë Osmane. Në moshën 18 vjeçare, ajo u shpërngul nga Maqedonia e Veriut, por në Irlandë dhe më pas në Indi ku jetoi pjesën më të madhe të jetës së saj. Nën Tereza themeloi Misionarët e Bamirësisë, një kongregacion fetar, i cili në vitin 2012 kishte më shumë se 4500 motra dhe ishte aktiv në 133 shtete. Shintoria shqiptare është ndëruar me çmimet dhe nderimet më të larta për kontributin e dhënë në ndërtimin e paqes ndër vite, duke përfshirë më 1962 çmimin e paqes Raymond Magsaysay dhe 1979 çmimin Nobel për paqe. Më 19 tetor 2003 ajo u lumturua dhe u quajtë Tereza e Bekuar e Kalkutës. Një mrekulli e dytë është njohur nga Papa Francesku në dhjetor të vitit 2015 duke i hapur rrugën që ajo të shpallet e shenjë nga Kisha Katolike e Romës. Kanonizimi i saj është bërë më 4 shtator 2016, një ditë para 19 vjetorit të vdekjes së saj, në 5 shtator, ku njihet dhe si dita e saj e festës. Jo të gjithë ne mund të bëjmë gjëra të mëdha, por se cilin nga ne mund të bëjë gjëra të vogla me dëshuri të madhe, ishte porosia e Nën Terezës. Shintoria shqiptare fliste rrjedhshëm 5 gjuhë bengladisht, shqip, serbisht, anglisht dhe hindisht. Në kulmin e rrethimit të Beirutit në 1982, Tereza shpëtoi 37 fëmijë të bllokuar në një spital të linjës së përparme, duke ndërmjetësuar një armpushim të përkohshëm midis ushtrisë izraelite dhe guerrileve palestinez. Në vitin 1991, ai u kthye në Shqipëri për herë të parë, duke hapur një shtëpi të misionarëve të bamirësisë në Tiranë. Deri në vitin 1996, Tereza ka operuar 570 misione në mbi 100 vende.